الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الله عز وجل فلم دروين ما فلم دري ما چي تاكد ما دريستي ذات فلم دروين پر بغاتيت چنا كادان نيوه e pikërisht për begatin më të madhe, begatin e kësaj feje, fetë vetëm të pranuar të Allahun subhanahu wa ta'ala. Po ashtu dërgojmë salavatet dhe përshëndetje tona krijesës më të zgjedhur, vulës së pejgamberis Muhammedit të birit të Abdullahut, të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e dërgoj pishtar në këtë umet, me të cilin Allahu azza wa jall e ndriçoj rrugën e drejt. Po ashtu këto përshëndetje tona ja kushtojmë edhe familjes këtij pejgamberi, sahabëve të këtij pejgamberi dhe gjithë atyre besimtarëve që vijojnë rrugën e këtij pejgamberi. Vëllezër të nderuar, sërish e falenderoj Allahun subhanahu wa taala se sot gjendem para juve. Edhe me të vërtetë edhe kjo është një prej begative të Allahut Azza wa Jall që neve të na bashkon Allahu në kësifar vende. Ti zgjedh Allahu besimtarët e ti takon në vend më të zgjedhur, se xhamit janë vendet më të dashura të Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo është një prej begative që Allahu subhanahu wa taala, siç po shohmi, siç jemi edhe ne dëshmitar, nuk po ja jep gjithkujt. Pasi neve na i ka bërë të mundur ta falemdrojmë Allahun në mëngjes dhe në mbrëmjen vetëmi dhe në shoqëri, se me të vërtet meriton Allahu Azza wa Jall të falemdrojt për këto begati që ne i ka dha. Dyherë që më dha të flas këtu në këtë vend, fola për suksesin që ne mundohemi të arim në këtë dunja, ashtu se janë përësit Allahu subhanahu wa ta'ala që edhe në dunja të mundohemi të arim sukses në soazat të kësaj feje. Mirë po, njëkohësisht të mendojmë edhe për ditën e gjikimit, se edhe atje, dhe me thonë, duhet e kemi një njësprovë, dhe atje duhet si me kalu edhe atje, si me kalu rrugën e urën e siratit. Të gjitha këto gjana, dhe me thonë, neve në rrethojnë edhe i kemi brengë sa të jetojmë, sa të jemi gjallë. E inshallah Allah subhanahu wa ta'ala neve zbashku na jep sukses në dunja edhe na jep shpëtim në ahiret. Merdhe interesant para se me ardhë këtu që vizitoj, tashmë me kohën e sodit, ajo teknika e sodit, jo interneti, jo Facebooku. Merdhe interesant Facebook edhe pse nuk i përdori shpesh, po ja më ranë si kishin bërë një farë konkursi dikush në Facebook prej borës me ndërtu xhami, prej borës, e cila do të shkrihet një ditë. Edhe kush e bën xhamin më të mirë prej borës, 100 euro i kishte shpërblim. O vëllezër, ja kjo për shembull rast i juve konkret në Zvicër, me një qytet në Evropë, të bëhët kjo, ajo konkursi atje është përblej 100 euro për një xhami për borës me ba. Ajo është diçka shumë interesante, një stimulim fëmijëve t'i lënë të dardalecat që i ka shpik dikush tjetër. Se shumë industria e filmave të botës kjafirave në ka bëhë shumë dam neve muslimanve. Sot është shumë vështirë mi thonë një muslimanit zban me festu dhe t'lingen. Atë që ka depërtu thellë në moralin e muslimanve, ndikimi i industrisë filmave të Amerikës e anemban, kanë depërtu gjanat huja në familjet islame, është vështirë mja hekë. Mirë po merë në interesantë si vjetë ajo se
i kishin lënë dardalecat që përbojnë, po bëshin xhamia. Po ashtu edhe si vjet për s'pari herë në Suedi, Suedia atje ka veriu, është me të vërtet është një dimër, një acar atje dhe akulli që ndronë shumë gjatë, atje kishin në Kiruna, në qytet Kiruna atje, bëshin do kisha, krishtet bëjnë kishat prej akullit. Si vjet kanë bo xhami. S'pari herë si vjet ka startu prej akullit bëjnë xhami. Unë vetëm si ilustrimi përdora këto, se dilë se s'ka fillu ala, si stimulimi përdora këto se është mirë në zemrën e juaj, në shpirtin e juaj të ndjeni atë knaqësien që Allah subhanahu wa taala ua ka mësu këtë xhami këtu në këtë vend. Allah subhanahu wa taala s'ka mjaft hum këtë vepër hiç, inshallah. Vetëm inshallah është sinqerisht për Allahun azza wa jall. Edhe inshallah Allah azza wa jall ditën e kiametit ja peshon në peshorën e veprave të mira. Se këtu hajri i kësaj vetëm Allahu azza wa jall e din. Di me vlerësu më mirë. Pra ne folëm, më thonë, në dy takimet, suksesin në dunja, që muslimani, pa ndërprej, më thonë, pa me një zelë të madhë, shikon të arim. Mirë po, e ka edhe gajle, në ditën e kiametit, si dhe të kalon, a dhe të shpëton, a dhe të kalon urë në siratit. Se pasi të kalot urë e siratit, hënes fillon peshimi i veprave, kush ka bo ma tej për kush ma pak. Kështu që Allahu subhanahu wa taala në lidhje me këto, do të thonë këto dy tema, betohet Allahu subhanahu wa taala në kohë të cilën Allahu krijt gjërat i ka kriju. Allahu është vetëm krijues, edhe çdo gjë përpos Allahut është e krijuar. Edhe thot: "Wala asr innal insana lafi khusr." Pasha kohën thot Allahu, pasha kohën njeriu si lloj është në humbje. Mirë po Allahu Azza wa Jall si krijues, Zot i gjithësisë, po thot pasha kohën. Mirë po koha si kohë, domethënë në gjuhën arabe, po edhe në çdo gjuhë ka sinonime. Ka edhe emra tjera. Asr domethënë një prej emrave të kohës. Në gjuhën arabe kohës i thojnë edhe zaman, i thojnë edhe vakt, i thojnë edhe hin. Edhe emrat të ndryshme, dhe më thonë që mund të mirë po, kthehemi, pse Allah subhanahu wa taala të betohet bashkë me emrin asr, edhe thot njeri është në humbje. Spari, Allahu azza wa jall i takon të betohet në krijesat e veta. Thot wal asr, pasha kohën. Betohet në diellin, betohet në hanën, betohet në natën, në ditën, në paraditën, në diçka që ka kriju Allah subhanahu wa ta'ala, ka drejt ajt betohet. Mirë po, prej urtësis kësaj se Allahu azza wa jall, kur betohet diçka, o besimtar, mledhi men se kam e o të tregu diçka Allahu subhanahu wa ta'ala. Si kur, dhe me thanë, me të pregadit ti për para, se Allahu të betue, koncentrohu pak ma mirë se vijon diçka e rëndësishme për ti. E Allah subhanahu wa taala bashkë në këtë sure thot wala asr. Mirë po, Allah subhanahu wa taala betohet në krijesat e veta. A ne nuk ban mu betu për pas në emër të Allah subhanahu wa taala. Na, neve si krijesa, nuk ban mu betu në krijesat e Allahut. Dhe me thonë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kane halifen fela jehlif ila billah. Kush do me bo beje, mu betu me bo beje, më zbën beje për pas vesh në emër të Allahut. Me thonë vesh pasha Allahun. Jo me thonë, pasha bukën, pasha babën, pasha nanën, pasha eshtrat e ati, pasha kuj di shka, ato e tregoj një farë, si farë, këtë betimin dikush e banë si pas nevojave që i ka. Se thonë drejtori, thotë kur bon beje, thotë mos lufsha pikë të veni. Se drejtor është, zdo mu lujt pja të veni.
kishe beja o të bon. A fukara e ngratë dhe të pasha bukën, se qatë ka nevoj për bukë. A ma, a shka maj pa indershëm, dhe të pasha nerën. Kretë qka ka nevoj, dikush që a ne i silin, dhe që me gjithat, kretë këto binë nuj, zbanë, na du të mu betu veç në Allahun subhanahu wa ta'ala, se betimi, mu betu është adhurim, është ibadet, e zban me bon ndryshe për pos në emën të Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe ka thonë për nga meri s.a.s. Men halefe bigajri lajfi ka të ashrek, kush bën beje jo në emën të Allahut, po bën gjona tjera, ta dije se ka bu shirk. Gjënaj ma i keq, ma i shumë tonë. Në audhu billah. Mirë, për kthejme apet për parashtrojmë pyqen, pse Allah subhanahu wa ta'ala po thot prej krejt sinonimeve të kohës, këtu po thot vole asr, pasha kohën, mirë po asr. E dini vëllezër se fjala asr, në gjuhën arabe do të thon shtrivje. Me marr me këshin gjuhë, çka do të thon? Del shtrivje. Edhe langut që e pin, langut i thënë asir. Ai që ishte në burg me Jusufin, tha i tha Jusufit, unë tha kum pa ëndër. Edhe i tha kështu, inni erani, u asiru hamra. Jusufit për të regon, thot, kum pa andër, i shtrith sharush mbretit. Fjala asër, shtridhje. Ka thonë Allah subhanahu ta'ala në Kur'an, u enzëllna minel muasirati ma në thëgjagja. Mjeglat, prej kapje shiu, prej reve, thot i shtridhmi, muasirati, ma e në thët gjagja. Dhe më thonë, zbresmi prej qilit shi, edhe i shtridhma ato. Mirë, pse koha shtridhje? Pika erdh koha me pas emnin shtridhje. Se koha, se përthet Allah subhanahu wa ta'ala, inna l'insane lefi khusr, se ti që ketë kohën në të cilën na ka shti neve Allah subhanahu wa ta'ala, nëse nuk e shfrytëzon shtridhje. Nëse nuk e shfrytëzon, nuk merr me mësu diçka, për pas dobi për tyje, e për pasardhës të tu, të ka shtridha jo. E për kështë ka këtë thot, ule asër, imnel, insane, lefi khusër, pasha kohën që për shtridh ka, ta disën njeri është në humbje. Në humbje nëse nuk e shfrytëzoj ka këtë kohë. A shë që përshkon koha? Kur kemi lindë, si kemi qenë? Qka ndodhe me neve që na paskat do vjetëve, ndryshumë. A mund është me ndalë kohën edhe trish qështu? Së mund është, qarkullon rrjedhë. Edhe nesër, ndoshta dhe s'jemi hiqë këtu. Kanë marë gjenërata të reja. Edhe qajo kohë, qajo periudhë, për të cilën Allah subhanu talë në lanë dunja, velekun fil ardi mustekarrun vë meta un ilahin, edhe ju në këtë dunja, në këtë planet, do të keni një knasi dhe një jetë caktume, ka filimi lindja, edhe mbarimi vdekja, edhe ndami për kësaj botë. Tha inë l'insan e lefi khusër, me të vërtet Allah në përgjithsi njëherë, fillimisht për thot, loje njëri, është në humbje, edhe betohet Allah subhanahu wa ta'ala. Mirë po, ajo që pas kësa i vion pak me na zbut këtë gajle, edhe kush ka qenë prezent në derset e djeshmit, të ndërlidhim me disa shkaqet me të cileve ne mund kemi shansa, kemi gjasa të largohemi për asaj humbje. Allah subhanahu wa ta'ala po thot se janë humbje, mirë po do prej robëve ti i veçan. Kush? I thot, illa ledhine amenu, wa amilu salihati, wa të wasau bil haqi, wa të wasau bil sabr. Në humbje janë po, janë njerëzit, mirë po, për post atire, përveç, dhe me thonë, disave, kush janë ata? Ata të cilët besojnë. Bojnë veprat mira, besojnë, bojnë veprat mira. Mirë po, mas i kanë besu, kanë bo veprat mira, ato u amësojnë tjerëve, hakin e shpërndajnë, dëvërtetën e shpërndajnë të tjerët. Mirë po, tu e shpërndajnë dëvërtetën të tjerët, bojnë edhe sabër. Sa i përmendëm? Besimi. Veprat e mira, me shpërndajnë dëvërtetën, edhe me bësabër. Qëtë katër, nëse i ke, Allah të ka shpëtu prej humbjes.
edhe ti je i suksesshëm në dynjë dhe në ahiret. Sukses në dynjë, shpëtim në ahiret. Nuk jemi në humbje. Kjo nuk bëhet, do me thënë, me vesh dëshira jote që shtot. Jo, ka dhënë regula Allahu Subhanahu Teala. Të ka kriju, mirë po nuk të kalon, Allahu ti vetë mu interesu për vetin tanë. Po aj ka që regulat, ka që katalog. Shka mi thonë këti sistemeve të këtu hit, po, Allahu neve na ka kriju, furnizimin po e qonë Allahu, mira ma qeverijen kush, parlamenti. Ne konvenojmë vetë. Allah, këti bënë, ama qeverijës dika me bënë, Allah. Qeverijës dika. Mi thonë dikujt, të televizorin, kush e bënë, me këtë filan inxinjeri. E atë telekomandën, unë e ka me bënë. Tho, së mund është me bënë. Kush do të me bënë? Aj që e ka bënë, qatë televizorin. Mirë, aj që e bënë këtë dunjajnë dhe këtë kozmos, ati i takon qeverisja, ati i takon e komanda, njëtit, sikur që i takon inxinjerit për televizorin. Mi thonë, hajta telekomandën që aqoj një bujkut të aragje, sa të zbanë, për më banë zolom ti muhe. Unë e këmë bërë kretë këtë teknikë, këtë televizor, komandën mi adhën dikuj të bëjë. Po mirë, ku që bërë në këtë gjithësi? Allahu Subhanahu wa ta'ala. Po aji njëti, aji e bënë qeverisin. Aji ka që Kur'an, ka që që kushtetute, ka që këtë liber. Regullat jetesës, katalog, që shmi e tu këtu. Edhe që për në kalzan Allahu Subhanahu wa ta'ala, si me shpëtue në dunja dhe në ahiret. Edhe kush i përmbahet kësaj, le të din, le të jeti sigurt se Allahu Subhanahu wa ta'ala nuk ka me humb asnjëherë. Edhe në ditë kiameti ka me shpëtu dhe ka me ia dhënë meritat e tij shpërbime të pakufishme. Të kthehemi te këto një nga një te këto kushte, të cilat ne nëse i plotësojmë, inshallah, do të thonë Allahu Subhanahu wa ta'ala do të na jap sukses. E para ishte besimi, me besu. Çka mendoni vëllezër? A mundet me besu dikush edhe mos me pas dije rreth asaj çka beson? Pa tjetër ti, kjo besimi jëtë, tjeti mbështetër në dije. Allah Subhanahu wa ta'ala, shikos si i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Dije, me dituri. O pejgamberim, dije se ai Allahu është ai i vetmi i cili meriton ibadet. Ska zot na tjerë janë të kotë. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Me dituri. Pa tjetër ti, do me thonë, krejtë që ka ka besim jo, që ka ngërthen në vete, tjetë i përqendrum dituri. Ta dishë se Zotë i është i vetëmi krijuës, s'ka krijuës për pas ti, është Rahman, është Rahim, e cilësit e ti që amësojsh, edhe ka thonë për nga meri s.a.s. Allahu, i ka 99 emra, të cilët janë njëkosisht cilësit ati, 100 pa një, kush i mëson ato emra ka hinë gjennet. Nuk është puna veç mi mësu me recitu, Po ta dëshmojmë këtë se pi mësu që ato emra, ka thonë për nga meri së nësëm hinë gjennet. Si hinë gjennet, shembl, me marë cilësin e sëmije el besir. Sëmije do me thonë digjon. Besir, shikon. Allah Subhanu talën digjon gjithë shka. Qka me ndonë ju? A thunë që Allah të mundet më bëhë dishka edhe mësë me digju? Janë digjon hapat e bubrecit zi, kur hecë në gurin e zi, në natën e zes. Edhe e shë atë bubrecin, edhe janë digjon hapat. Thotë dikush, alëshon zonë bubreci kur hecë, tisë veshjatë se nganë. Allahu e në digjon. Qka do në vizje, bubreci bilosh kriese mave, Allahu Subhanu Tala në evidencën e ti, ka kriese dhe shumë matimta, ketë me numër i di. Kjo është dituria absolute e Allahut. Dhe ndigjon edhe shikon gjithçka. Për Allahun Subhanuhu Teala nuk ka gjë e dukshme dhe e padukshme. Terr edhe dritë. I sheh krejt si më qen dritë edhe në mesin e natës. Njësoj është për Allahun Subhanuhu Teala. Mirë. Tash po na po flasmi. Allahu ndigjon gjithçka, sheh gjithçka. Mirë. O besimtar i dashur. Çi kjo a nuk ndikon te ti se ku më shku ti i ruhesh gjunahet? A nuk ndikon kjo te moraliot? Se ku me shku ti,
Allahum dëgjon, Allahum shikon, a nuk të mbron që kjo ti veç sa i mësoj dy cilësi. Mi mësua edhe tjerat, që kjo është puna se çon xhenet, ti mësua cilësitë e Allahut, emrat e Allahut. Që shton këtë mënyrë nëse i mëson që ndikojnë te ti, vallahi të bëjnë banor xhenetit. E kjo është puna amenu, kushti i parë be besu, do me thonë çka? Me mbështet ndije, me qenë të i vetëdijshëm kush është Zoti im, çka kam unë obligime ndaj ati, çka bëj ka ai për neve, kur ti dije në këtë gjana, edhe e di se qish për besoj Zotin tem, ki besim është në regull. Ta di se është i vetëmi krijues, edhe vetëm ati du të mi bëj i badet. E kështu me radhë, ki besim është një prej shkaqeve që ti, do me thanë, një prej shkaqeve me shpëtue edhe në dunja dhe në ahiret. Mirë po, a vlejmë vetëm ka që une e di se kush e Zotë jemi, i besoj, ketë në regullë, shirkë si boj, a vlejmë veç ka që vesh me ditë, une e di që shfalët namazë, si agjerohët, si për zëqatit, haqë, regullat, ketë, ama nuk i vepraj. Ska ardhë besimi asë një herë i ndampi veprave në Kur'an. Sa herë kërë është përmenë, amenu, kanë viju, u amilu salihati, edhe me bo veprat mira, si që ka thonë e buhanifja, e thotë, besimi dhe veprat janë si shpina dhe barku, janë gjitha njëna me tjetërën, shkojnë paralel, së mund është beso, va, ma së punoj, zbëj, po shkotin pun, thuj ati shefit tanë, po duhet me punu, ma së punoj, a me rogë, po a i së ma hiqë, Allah së të ma ndunjo, a petë po tje prisë, a i së ma hiqë në punë, jo që me dhe rogë, rogë, ashtu së qep rogë, hiqë, po për kur një farë arsye, kur një farë arsye, vesh mi thonë shefit, do të me punu, a i aknaqët me t'jabët i, shumë mirë që për dishe se do të me punu, shko të shpijabët se rogën e meriton, ja, dëshmoje me punat se shka i të thonë, qështu është e njëtan me imanin tonë edhe me dinin tonë, me besu po, po atë me dëshmu me veprat e tua. Për kështë ka kallahu subhanu tala kushtin e ditë e la, u amilu salihat, me bo veprat mira. Beso po, a i besimi është gjojmë sheft, është mrejna, nuk e shohmina, atë dhe veqë Allahu, na e dim kur e dim, kur ta shohmi të vepru njeri. Ka thonë për nga meri së rasallem, një njerë, si ta shish, shpesh vjen gjami, dëshmothët se ka iman. Dëshmothët se është besimtar. Ama, kur ta shish, sa të harë shpesh në gjami. Se na të ndryqës mujna me gjikullet. Mirë, këtu po thot me bo vepra, po thot mira, jo me bo vepra, po thot me bo vepra të mira, va milus salihat. Mirë, po cila vepra është e mirë? Shumë veta thojnë, Nana Teres ka bo vepra të mira. Shumë veta thojnë, kujdi aj filan fisteki, ka bo vepra të mira. A janë qëto, ketë që ka thojnë njerëzit vepra të mira, janë vepra të mira, apo cilët ka thonë Allah subhanahu wa taala. Ato dhe njëherë gratët tona, a dini se bojnë doa edhe për qafirat. Ta klejmërod gjallit në Zvicër, edhe janë gjënë zonin pi malit madhë, o, gjennet ju bofta i bëkush e nëzirë i këtë telefon. E kanë zirë të një shkaj. E kanë zirë, e ka shqit, hajtë, usës puna ati. Po këtë makinën e tesha bëkush e vanive, gjennet ju bofta. Ku me ditë një shkaj këtë? Këtë teknikat, këtë atë. Mirë, po, një shkaj është, këtu flitët për veprat mira, dhe me thonë, në aspekt tjetër, jo se e kritë një nevoj dunjajës ti. Po, edhe si veprat mira, për me qenë të mira, edhe ato duhet kënë dishka regullat, duhet kënë kushte. E prej kushteve, dhe me thonë, një është, sinceriteti, e dyta, qatë vepr që e bandi, qatë i badet, tjetë në përpëdhshmëri të me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vepra e sinqert ka të bëjë me raport me Allahun subhanahu wa taala. Ajo me tjetra do të thonë Allah subhanahu wa taala ka çuni pejgamber edhe duhet më dit vlerën pse ka çuat pejgamber. Jo, unë e bëj sinqerisht ama rrecatet vetë i vendosi kur bëj raku, kur bëj sinqerisht. Jo, e ka çuat pejgamber dhe ta ka dhënë ti model me marti më thonë, yrnekat për nga mirë. Shikoni, vepra me sinceritet.
pa tjetër duhet bëhet ajo vepër sinqerisht për Allahun subhanu ta'ala. Pse? Allahu Azza wa Jalla, një vepër që ti e banë për Allahun, në ma ki qef edhe qirë ta din, e banë edhe për ata, shka tëtë Allahu subhanu ta'ala ditën e kiametit, atë vepër të të mere edhe shpërbimi lipe për prej ati prej të cilët ki dash me pa atë vepër, edhe me ta përmendë. A e dini me cilin fillon zjari i gjehenemit mjanis, mudjek? Me tre loje njerës. Thot e para, thot, shahidi cili ka shku në luft. A i ka luftue. Edhe vjen me është një zjarë. Pse, thot, që ki bati? Kam luftu, thot, për ti. Jera. Jo, thot, ti ki luftue, qëllimin e ki pas me të përmend e emri. Mësë rejtash, Allahu i disë zemrat e njerëzve. Tash në këtë person se shumë dalin me luftu. Mirë po, që ata të cilët kanë pas qëllimin, famën, popularitetin, në zjarë. Vjena tjetëri, i diqmi, ti ki pas qef saher me të livdu. Fol e me të livdu, në zjarë. Jo, ku më bërë da vetë për ty, jarab, jo, jo. E di se ki pas qëllimin kështon, në zjarë. Vjena tjetëri, qka ka dhanë, ka pas pasuri dhe për jep. Mirë po qëllimin e ka, unë e japë për shkruje të gjamija këtu, haqë i fisteki, shkruje, unë du të emri jem të mshifët. Janë, hinë atje. Qështu i pa të qëllimet, thëtë ju. Ata që kanë për Allah, ata e pranon Allah. Ata që kanë pas për dikant tjetër, ja vërfuzon. U e lejhi jurfa u kelimu tajib, të Allah subhanu tala, shkon fjala e mirë, e sinqert, tjera ti refuzon Allahu subhanahu wa taala. Veprën patjetër, nëse do me qenë e mirë, duhet me qenë e sinqert. Pastër, pastër për Allahun subhanahu wa taala. Se përndryshe nuk ta pranon. Mirë po, i kemi sinqerisht për Allahun subhanahu wa taala. A vlen veç kaç? Jo, jo. Ajo veprë e sinqert e pastër duhet me qenë në suazat e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse ka dërguar Allahu këtë pejgamber? E ka dërgu me në thënë neve, le ka të kajnë e lekum, fi Resulillahi usvetun hasene. E kam dërgu këtë pengamer, qka? Që të jetë shembulli mëj mirë për juve. E ky pengamer, neve në imësoj namazin, në imësoj agjerimin, në imësoj këtë gjanët, e fejës. Edhe e kimi, në më thënë, e vërim hadithë, se si ka vepruaj, që të vepruajmë ne, në fejë. Se për ndryshe, në më thënë, nuk do dishmi na namazin ta falnim, pas sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për shembull, merr Kur'anin edhe nuk gjenin Kur'an kurkun drejt asaj recate i ka. Po atë thot aqimu salat, falni namazin. Mira ma, sa recate i ka drejka? Sa i ka qindia? Sa akshami? Ku e gjejmë? E gjejmë te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po ku kishe ditë ti se sa ruku do të më bësa sejdë në recate? Me marë dikush me logik, pse mi bënë thët një rëku e dy sejshde? Ti bëjmë dy rëku e dy sejshde? Me logik. Nuk është me logik. Për nga mberi së nasër, njëherë ka ranë rëku, është këthip, ka ratë dyherë sejshde. Ashtu dhe ta bëjmë ne. Ka thonë Aliu, radio Alanhu. Ti shtekon feja me mene, vetë për mene stane, që ka dush me bënë, mes të në kësha marë nër kam. Jo për me kam. Po feja është, për nga mberi së nasër, që ishna mësën. E vepra me qenë e pranume të Allahu edhe me qenë e mirë, dhe më thënë që të pranë Allahu, me qenë e sinqert edhe me qenë në suazat të sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Mirë pa Allah për vazhdanë kjo, këtu s'kemi mbaru, Allah ka presje. Me besu në bastë të dituris, e qatë besimin dhe më thënë, qatë diturin, me qitë në vepra, në shko, me mësu, me qitë në vepra. Mirë po kaq nuk vlej në vlezër. Këtë ti kur ta mësoj shfejnë edhe praktikon, duhet me pas minë njëherë këtë me jamësu dikuj tjetër. Duhet me jamësu dikuj tjetër. Pse se Allah subhanu tala gjanën e treti me shpëtu ditë kiameti ka thonë vë të vasau il haq. Vë të vasau il haq. Që këti elifit këtu, të vasau, i thënë arabisht eliful mushareke. Mushareke dhe me thonë shëshni. Hakun me danë shëshni. Qatë që ka ti e mësove për fejës edhe për praktikon, duhet me mësu tjerë që ka se din. Duhet me publikua. Allah subhanahu wa ta'ala, që ka i tha për nga mberi sallallahu alaihi wasallam.
Dil jashtë, dil kumtoa, tre vjetë me tim sheftë, të shpia Erkam ibn Ebil Erkam. Jo, jo, ta, jashtë dush me dalë, nuk artë puna më mshilë, jashtë dush me dalë. Po jashtë probleme, inni o asimu kamin e nasë, Allah subhanu tala tha, unë të mbroj për njerëzve. I puna jo të shmi aftonë, inni me alejke el belag, ti kime kumtu, ti kime kumtu e, unë të mbroj për njerëzve. Mirë, Allah subhanu tala i qoj do melek, me shkatru një vend. Melek të shkun me shkatru atë vendin, kur shkojnë atyre që një njërë është mëshef mas një murit, edhe për falët, tamam, i badet për banë në regull, shirkë Allahut s'pi banë, këtë në regull, melek të ranë dilejmë, për këthejnë të Allah subhanu tala, dhe një rabë, ti nga qove me një vend me shkatru atë popullin. Mirë për nga duke shku këtë dëtyrën tane me kri, e gjetën një njeri të bëjke i badet ti, pastër, nuk të bëjke shirkë. Allah subhanu ta'la, që kërë i tha, febihi, febdau, pia ti fillojani. Preja ti fillojani, tha. Aj, e kam su hakun, e praktikon, nuk del mjaftë regu njerëzve. Filoni preja ti. Kusht, wa të vasa u bil hakë. Kusht asht ka e kimsu dhe praktikon me nxerë publik. Mirë po lezër, jo me dalë në publik edhe mos me kontrolu vetën. Ajo vej për të kjetë e urt, e menë që do me thënë e urt, edhe kjo du të kjetë dë bazohet në dituri, po të bazohet në maturi, po të bazohet në butësi, e me pas të me thënë urtësi e plot, se qysh ja përcel dikujna diçka. Jo, do më thonë, kur që ja përcel një shka nga feja, jo ta bësh atjetin kundrështar. Po, në mënyrë sa më të mirë, në kohën e duhur, në vendin e duhur, me një mënyrë sa më të mirë, si që ta ka një besimtari shembullor, që t'ja mësojsh një gjo, e t'i vjen, do më thonë, e përshtaq me ati, jo t'i vjen diçka e, sikur me ja kalë dritën dikujna mes natës. Ajo dritë është, kemi nevojt gjithë, ama në qatë herë kër është të fletë aj, me ja kalë dritën, qka banaj, i mshelë sinë. I mshelë sinë se shumë me një herë, në duhet gradualisht, në njërë me menqëri, se qishë me ja përcelë dikujna, dal nga dal, diqka. Vë të vasa o bil hak, dhe më thonë edhe këtë, me nëzirë dëvërtetën në sheshë. Mirë po edhe në këtë vepër kina nevojë edhe për diçka tjetër. Çka? Tevekul, me pas në mbështetjen Allahu subhanahu wa taala. Se dikush ndonjëherë këshir me anun ka ajo që ka jo më lehtë. Rebe se s'marrin vesh. Po mirë, ti ç'ish morë vesh? I kom thonë një herë, dy herë s'marr vesh. Jo një herë, dy herë, 500 herë kemi thonë, sabër dush me bë. Allah subhanahu wa taala ka caktuar ti ndoshta me 2-3 herë më udhëzu, atë ku me ditë pas saherve? Njani ka qenë në autobus. Edhe njani vjen autobus i ngushtë, ja shkel kamën. Edhe ki shka kanë, ki me mjekër, njani ullët ati, ja ka shkel kamën, dikush i thati të kila, ma shkel e kamën, ke friga laon. Edhe ki, ajo fjala, ke friga laon, shumë dikajt e ki. Edhe kure pa këtë personi, kështu, dhe një shhoq, këtë nësi ja shkel a kamën, shka bana, edhe o mërzit shumë, pas një muje, vjen gjami e takon këtë, këtë që ka konë ultë, që ka shkel kamën, ama vjen këtë dhe kime mjekër, e përshafon këtë, selam, aleikum, aleikum, selam, ki po habiti, ku shobi kishë kam përshafon, asëm një, a thot, që shë besëm një, pa të kujtohet në autobus, kër ta shkel a kamën, këmë thaë, ke friga lan, po ati, ja, po, kështu, po, qajo fjallat atë kanë diku tonë, të dikush dikon një fjallë, një fjallë dikon, dikush në shta me vjetë, po du të me vësavër. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pi vin urdhër për Allahut me dal meydan me nxjerr davetin. Edhe ju bëhet namazi farz. Edhe po del atë namazin për demonstron para tjerëve, ama mushrik plot me kja mushrik. Edhe prej natit e Abu Jahli thot mirë be thot ju thot mushrikëve të tjerë, a ju e lejoni që këtë Elejoni, që këtë Muhammedin, me bo, me demonstru që shto, para këtë juve, po, thot, delaj, del që shto falet, ku e di, që shto i ban këtë forma. A, thot, unë, thot, jo, selon. Unë edhe një herë së ta shoki të bon që shto të falë namaz,
ka me shkel, thot, në qaf. Edhe thot, a di shka? Pasha latin edhe uzan, bejt ma dhe ka bon. Putat që ka i kanë ato, po betohet në ato putat se ka me shkel në qaf nëse fal. Këtë për ndigjojnë këtë. Ne nesrit, del për nga meri, së nësëm, si qdo herë, shkojnë sahabët e nalë, jarë, së nësë, sot më zdil, sot leje, jo be thot dhe dalë, sot më zdil, qka ka be thot që ka ndodhë, sot dhe leje, sot tjera herë, sot më zdil. Kur pas ta i të regojnë, leje se Ebu Gjehli është betu në latin edhe zanë, thot, se ka me të bodë një damë nëse të shetu falë. I hekë sahabët, rinjo, thot, vazhdan rrugën. Për nga meri së lasëmi, ka thonë Allah, unë kam e të mbrojt për njerëzve. Këtë fjalë, këtë premtim, për nga meri se nuk me haron, Allah i ka thonë garanzë, unë kam e të rrit. E që kjo të vekulli, mu më bështet në Allahën, subhanët. Shkane dhe janis më falë. Shkojnë ata, Ebu Gjehel, ku jeti, pse që, shka ka bova ki? Që Muhammedi për falët ati, qaqë, u Beethoven, latin e uzane, kemi a shkeqa, kur qënë se të bo? Pse, o të falja pa? A i s'ka dasht me shku, se me thano shumë kolaj, nuk ka dasht në shta me shku me bëhat, po, tash më këpengu si këta tjertë. Atëherë shkanë, nisët, mirë po, të shku rrugës, sa afrohet ati afer, janë isë me bo me dure, kështu i zbehet, trishtohet, ama s'po shohin njerëzit kur gjanë, veç për shohin e Bugjelin, o trishtu di shka i ka shkue në gjyra eftires. Edhe tu hik, zjarë, narë, të thonë armishtën, zjarë, edhe marrin me qetsu, sën për qetsojnë. A i thojnë e Bugjel, shka nalu, zjarë, a i u trishtu keqë. Erdhë për nga meri, së lasën e mas namazit, ka një rësula, a i disë që ndodhi, o që ka? Thëtë kështu, thëtë e Bugjel, unë njës, me të bodë një damë, me një qëdhim keqë, po u trishtu shumë, që ka ndodhi, nuk shifë një kur gjo. Tha janë konë, tha zëbanit, se ne të u zëbanje, na të të thirasëm zëbanit, a di kush janë zëbanit, ulesë. Janë me lek të zjarit, me lek që ka e lunë zjarin, alejha, me la iketun, giladhun, shidad, la jasun Allahe ma emerhum, uef alone ma ju emeron, janë me lek shumë të ashpër, të mdhej, të fuqishëm, edhe krejtë që ka i urdhërën Allahu e bojnë, edhe asë një urdhë Allahu të nuk ja këthejnë prapë. Janë konë të zëbanit, Allahu subhanu talë që zëbanit, për të zilë kishtë thonë ma për para, alej hatisa të asher, ato janë 19, mushtik të mekës, e u 19, na jemi ma shumë, ka thonë, në gjehenem ka në 19 melek, na është që popull jemi ma shumë, Allahu subhanu talë, ja qoj zëbanit, edhe ja hapi një gropë për gropave gjehenemit, edhe aj prej trishtimit është këthi, thot për nga meri së nësëllem, veç që edhe një hap ta kishë bon, kishin me marë dhe me shki krejt. Allahu subhanu talë ja ka dhonë këtë garansë, për nga meri së nësëllem, inni wasimu kamine nësë, ta jep edhe ti vlajdashur, vetëm ti të keshë të vekull në Allahun, bështetin në Allahun, edhe dëvërtetën që e kimsu, me një butësi, me një menquri për cjellet e tjeret, për cjellet e bashkortja jote, të prindrit e to, të fmit e to, të fqit e to, e kështu me radhë, sa të kesh mundësi? Sa të kesh mundësi? Edhe Allah subhanu tala nuk të ngarkon më të e për sa ke mundësi. U bon tre, në mbeti edhe një. Edhe inshallah, edhe ketë nëse ne e plëcojmë, shpëtojmë në dunja dhe në ahiret. Ajo është shka, me bë sabër. Me bë sabër, se e mëson fejen, e praktikon, edhe kur dve puna tash me qitë në publik, pas ka sprova, banë dikush, thëtë dhe një fjalë të ranë, banë sabër. Kime bë sabër. Për nga mbiri, së rrasëllëm, ku i tha Allahu, wa endhirë ashirët e kele karabin, dil jashtë, edhe thiri njerëzit, njësja prej fiseve matë nga ta shka i ki. Prej familjes e këtë e dul për nga meri së nësëllën me një vend edhe i thiri. Filan fisi, ato u të bun. Thëtë kështu thëtë, unë thëtë me ju thonë juve, se pas kësaj kodre, po vjen një ushtri me ju sulmu juve, ambesoni, unë me thonë që shtu ambesoni,
këtë popullë aty i thojnë, na kur s'kemi provu dhe njëherë që ti me narajtë. Shka të në thush ti? Me venësht. Shiko qëfar para përgaditje për nga meri s'la sëllë. Nuk e ka qëllimin të kjo, ka qëllimin dhe qëka tjetër. Atëher i tha, kullu, la ilaha illallah të flihu. Thuni ju, thot, la ilaha illallah. Do më thonë, dëshmoni se nuk ka zotë ratirë për posë Allahut, nuk ka, do më thonë, zotë që du të adhurohet për posë Allahut. Se ato përbëjnë i badet ato idhët. Lejni krejt ato se së gjantë kota për qëndroni në adhurimin dhe Allahut. Edhe keni me shpëtu. Mirë po, në të qëtësin e shkurt, u dul Ebu Gjehli, migja i vetë. Edhe pejgamberi s.a.s. e randoj me fjalë. Tha, mjerë tha për ti. A për që këtë ta në ki mbledhë të këtua? Ato dëshmuën se shka thëve për nga mirë është e vërtet. Mirë po migja i familjes pi thot fjalë të rana edhe zbriti surët të betjeda e bile hebi o tebë. Jo, Allah subhanu të arë tha qofti shkatru me bule hebi. Jo për nga mirë. A i tha për nga mirët, Allah ja këthej atë shkatrim e bule hebit. Së bashkë me grune vetë. Mirë po shikoni kësi fjalë mundet me të ardhë. Jo veç fjalë, mundet me pasë edhe dhe një ndërhyrje fizike të dikush. Wa te wasa u bi sabër, duhet me thane dhe tjera me bo sabër. Me bo sabër, nëse e plëtson me këtë këto kushtet edhe sabërin, atëherë plëtsohet kretë edhe Allah subhanahu ta'ala shpëton në dunja dhe në ahirat, insha Allah. Në lusëm Allah në azevajel, që ne vetë në jemë dituri të pasër, dituri e cila dhe tjetë e bazuar në argumentet të shëndosha, në bënd për atyre që punojnë në vepra të mira, me sinceritet dhe në soazët të sunetit për nga mirit sallallahu sallam, dhe atë që e kemi mësu, të tjere të apërcjelin, duke bë sabër, e kullu ka u lihada, wa stakfirullah li ve lekum, fa stakfiruhu jekfir lekum, wa ahiru da'wana, en ilhamdullahi rabbil alemin, wa sallahum ala Muhammedin, wa ala alihi, wa ashabihi, e gjmajnë. Allah shpërlejt të gjithë.